Në mblidhjen e radhës së Këshillit Bashkiak të Pogradecit, që është data 30 tetor, do të miratohet plani vendor urbanistik. Nëse këshilltarët do ta miratojnë, ai do të kalojë më pas për miratim në Këshillin Kombëtar të territorit. Kjo sipas zetores urbanistikës Besmira Bregu, do t'i jap dritën jeshile zhvillimit të qëndrueshëm të qytetit, si dhe do të ketë të përcaktuara qartë zonat ku dhe si duhet të ndërtohet. Ka qenë një punë e bashkisë të Pogradecit së bashku me një kompani konsulente. Më në fund materiali është finalizuar, është bërë gati dhe është kaluar Këshillit Bashkiak për miratim. Mbledhja është aktuar në datën 30 tetor. Presim në një rezultat pozitiv që këshilltarët ta miratojmë dhe të kalojmë në hapin e mëtejshëm për miratimin në Këshillin Kombëtar të territorit. Do ketë shumë avantazhe në zhvillimin e qytetit, do ketë një zhvillim të kontrolluar të territorit, do jenë të përcaktuara zonat ekonomike, zonat e banimit, zonat turistike. Do miratohet një listë investimesh prioritare mbi bazën e së cilës mund të kërkohen financime të ndryshme. Do i japi, besoj, një hopë të ri zhvillimit të qytetit. Miratimi planit vendor urbanistik do t'jap fund ndërtimeve kaotike, me të cilat është përballur qyteti Pogradecit dhe zonat turistike pas viteve 90.